Të udhëtosh do të thotë të zgjedhësh të jetosh më gjerë. Është një mënyrë për të shkundur shpirtin nga rutina, për të kuptuar se çdo vend, çdo gjuhë dhe çdo njeri mbart një copëz të së njëjtës dashuri për jetë. Kur shikojmë botën me sytë tanë, kuptojmë se lumturia nuk ndodhet vetëm aty ku jemi mësuar të kërkojmë, por në çdo çast të ri që guxojmë të përjetojmë.